Gisele! Viola Gjuzeli mori çmimin e parë të Junior Fest 2023 me këngën Bota Ime. Viola mori edhe një çmim të dytë, atë të Qendrës Tuma. Urime Viola. Për pos 16 finalistëve, në skenën e Junior Fest, u ngjitën edhe artistë të tjerë. Erma Mici hapi festivalin e Junior Fest 2023 me këngën Kozmosi i Dashurisë. Ndërsa më pas të gjithë artistët u ngjitën në skenë, njëri pas tjetrit. Në botën time do jetoj. Për qafim, një fjallë ngrohtë si dikur. I fundit i cili u ngjit në skenë ishte këngëtari i talentuar dhe shumë i dashur për të rinjt, Sardi Strugaj. Kështë frikë në sytë të ti, më vetën se lërgo, kështë rënë dashurin. Koncertin e 16 talenteve e ndoqën edhe qindra qytetarë të kryeqytetit. Fituesja e Junior Fest 2023 Viola Gjuzeli do të përfaqësoj Shqipërinë në Eurovision 2023, i cili do të mbahet në 21 nëntor në Nice të Francës. Faleminderit.